A po kërkoni produkte natyrale për shëndetin tuaj dhe të familjes? Bio Mbron Shëndetin përgatit çajra, mjaltë, qumësht blete, kremra edhe vajra të ndryshme. Aty mund të gjeni sete të veçanta me produkte natyrale për nevoja të ndryshme shëndetësore, si për mëlçinë, gjandrat, cistat, mushkëritë, dhimbjet reumatike, si dhe për problemet me shtatzaninë. Dhe jo vetëm kaq. Bio Mbron Shëndetin ofron çajra të ndryshme për prostatën, infeksionet urinare, veshkët, gurët në veshka, lukthin, diabetin, yndyrën, pa mos e lënë anash as stresin, ankthin dhe migrenën. Për kujdesin e lëkurës mund të gjeni kremra bio për fytyrë, për psoriazë, ekzemë edhe lisha të ndryshme. Bio Mbron Shëndetin përgatit vajra dhe kremra të veçanta kundër dhimbjeve të ndryshme. Për të forcuar imunitetin dhe për të jetuar shëndetshëm, vizitoni Bio Mbron Shëndetin, aty ku natyra dhe shëndeti bëhen pjesë e përditshmërisë suaj.